organizuar për shumë vjet besimtarve katolik, festën e Pashkëve. Është një festë që do të thonë e shndrit qytetin, e bën një gëzim për Bashkët. Sapo dola nga një zoti, mesazhet e Shkodrës janë të jashtëzakonshme të bashkëtesës fetare. Bilësoria e zakonisht shumë, uroj çdo shkodran, kudo që të jetë, mbarësi, suksese, begati në jetën e tyre, kudo që janë, e veçanërisht rinis, kërkoj që ëndrat, dhe besoj shumë që ëndrat, si mesazhi i ringritjes dhe si mesazhi i ringjalljes, të realizojnë, dhe qyteti Shkodrës njëkohësisht një qytet që ringjallet, dhe rindërtohet, dhe ribëhet gjithmonë më i mirë. Gëzuar. Dua të uroj të gjithë besimtarët katolik të qarkut të Shkodrës, gëzuar këtë ditë të begat, në këtë ditë të ringjalljes, të jemi të gjithë në ringjalljen e shpresës, besimit, bashkëpunimit, të energjive pozitive për bërë më të mirën në qarkun e Shkodrës. Gëzuar begati në të gjithë familjet e juaj. Ditë sa më të mirë. Për gjithë besimtarët katolik të qarkut Shkodrës, të ketë sa më shumë të mirë në familjen e tyre. Kjo është një ditë e cila na motivon, na bashkon për të punuar më shumë për gjithë qarkun e Shkodrës, për të cilë më shumë mundësit tona në ato familje të cilat kanë më shumë nevojë për ndihmën tonë. Edhe një herë gëzuar, edhe sjell shumë të ditë. Gjithë të mirë për familjen e çdo shqiptari. Gëzuar edhe një herë. Si e trajtojmë tjetrin. Për çështjen e çimit